Në lajme juftojmë të ndiqni, Partia Socialiste akuzon Ilir Metën se po bllokon qëllimisht fondet për përballimin e pandemisë, duke mbajtur peng buxhetin e vitit 2021. Kreu I shtetit nuk e ka dekretuar ende ligjin për buxhetin që bëhet efektiv nga 1 janari. Qeveria shqiptare do të marrë 15 milionë euro borx nga Berzhi për të përballuar krizën e shkaktuar nga pandemia. Shqipëria mbyll në fund të dhjetorit kryesimin një vjeçar të OSB-s. Në bilancin e drejtimit të organizatës, Rama tha se marrëdhëniet mes vendeve janë në krizë dhe konfliktet nuk janë zgjidhur. Presidenca shqiptare zgjodhi gjithsesi 4 drejtuesit e rinj, po Ditmir Bushati nuk e fitoi një pozicion. Trafik ndërkombëtar, mina është telekomanduara, arrestohen në Shëngjin dy të rinj me bomba që dyshohen se do të shiteshin në Maltëzi. Lënda shpërthyese tritol dhe dinamit komandohen nga distanca me celular. Dy të rinjt ishin dënuar më parë për vepra të tjera penale.